librave dhe fletorëve të merrnim gjë sende që na duheshin për luftë, që mendonim se na duheshim sepse nuk është se kishim qartë çfarë duhet saksisht. Edhe normalisht që nuk kemi kthyn mramja dhe u deshke që mi au lënë një shenë familjes që mos na kërkonin. Sepse në atë kohë nuk e mujtë më shkuas në milici me lajmru fëmiju në humbër, për mësë mi u shkaktu trazirat të tila, shumica prej nesh i kemi njëftu në përmjet letrave, që ne gjindemi tashmë në Glogjan, se piknisja ka qenë Glogjani edhe në UQK. Ka që ishte shumë më thjeshtë, pa fjallë shumë. A e mbon me ndo një varë kështu më emocional që ndoshta edhe më vonë kure e falet me familjen i kishte prekur më shumë të ajo, një kuedion të shkoqitur, një fjallë, apo një fjalli në atë letër që ju le. Familjet tona kanë pas shkoqitur akujtime deri në momentin që kemi qenë shpe. Nuk është se letra ka qenë thjesht një njoftim, nuk ka pas as një fjallë emocionuse, ose që po e di që kur jam këthy për i luftës, teshat që i kam pas të fundit të në trup nuk kanë qenë të lara, dhe të thotë në naime më vazhdimësi ju ka marrerë. Kështu që këto kanë qenë ato që i kanë për cjellë familjen tonë në munges tonën, sigurisht. Kjo e një ju? Po. Me një ndryshim të stilit, ti kishe flokët e gjata para se të i kjenë nga shtëpia me vendimin që morë, edhe më pas vendose që ti preje ato. Po. Pse? Pse prejve flokët? Po, kanë qenë dy arsye që i kam prej. E para ka qenë shkaku i higjienës, sepse ndodhë ka e shpesh që nuk është se kishim mundësi të mbanim higjienën dhe kishim të parazit. Edhe arsye a dytë ka qenë çështje gjinore. Nuk doja që të mashojnë bistekin disa ushtarë, sidomos në raste kur nuk njiheshim, e vreja një farë sulmi verbal nëse mund të them, dhe thash të dukëm njëjtë si të gjithë dhe i prejva flokë të tëra. E di që kur i kam prej... Pas kanë shku shumë. Po, shumë më shkuin se forma kokës është... Edhe jam gëzu shumë se tashë ma kanë dërgu kitë fotografi që ekziston një fotografi me frizur të tjo. Sa e remi, Moza. Por kjo bukuria njëjtë, kjo fityra njëjtë, e kam edhe këtu përbalë, po e sho. Nuk e ndryshuar shumë për nga vijat të tipare të bukurisë femërore. Një 16 vjeqare që më familia ju e jo, por... Edhe, me atë sa në keni treguar, edhe zotëria Mosha Radinaj e kishte me dilemë t'ju pranonte apo jo, për shkak të moshës, se sigurisht me dëshirën për t'i ruajtur të pak të në të rinjët, po moshën minore. Koha kër ne kemi shku, ka qenë një farë rimobilizimi u që kësë në rashtër Dugagjinit. Me që kishte ndodhur një ofanzive madhë dhe një rënje, komandanti atëherë Ramushi ka ngellë në zonë me 54 ushtarë komplet. E ne jemi ata që kemi fillu një farë rimobilizimi, që ka duat themër se kishte nevoj shumë për luftetarë, mirë po prapë se prapë mosha ishte e re, edhe nga ka takuar, nga ka informuar, në fakt edhe nga ka trondit me fjallë ashtu nga më të mdojët e më nga ekstremit, që në fakt lufta i ka të gjitha ato, mirë po ne veç që kishim nda mendin edhe sincerisht është për të habit, sa dëvendosin, unë besoj që njëri adaptohet, se sot them shpesh që me i përjetu sot, ato që i kom përjetu 98-99 nuk i mbjetoj. Mirë për prap, kur ta analizoj, mendoj se po se njëri adaptohet në situata ekstreme dhe i pranon faktin në të cilin gjindet. Cila ka qenë një nga këto fjalit më të rëndice që zotëria Radina i kishte për t'ju treguar në fakt me realitetin se si është. Po, filloj nga vështirësit e ushqimit, e fjetjes, që kemi me flejtë në borë, në shije, pasaj kaloj në plagosje, e përmendi besaj edhe që mundem që të plagosemi në fytyrë dhe mund partim shenja për të rjetën, dhe në fund, tha, dini që mundim vra nesër, ashtu, dhe ne i tham që po, pra të punë kemi arë, dhe a i tha që le një këta veç, që në fakt ne edhe u shprehem që këthim mrapa nuk ka, dhe në që mos në alinë se e kishim probleme dhe me u këthy. Shërbimi, unë e di një gjë që shërbimi i sekreti i Serbis ka punu shumë, edhe shumë shpejt kanë identifikua ta se kush janë, kush janë, se kanë pas në dorë përthuaj se gjitha institucionet dhe mjetet që më nga përcjel të gjithve. Ndërsa, nëse ato fjallët fillimisht si një adoleshente të quaj kanë qenë të rëndice, po prapë,
nuk ishte kësim brapa, në fakt, disa prej tyre edhe u bën realitet të parë me sytë tu, ke pa me sytë tu vrasjen e shumë shokve, shoqeve të tua, pjesë e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Cili ka qenë momenti më i rëndë që e kujton? Po, në luftë momenti më i rëndë është kur ta hup shokun, shoqen e luftës. Sidomos është ajo ditë ato orët e para, zakonisht kanë qenë për cilën me heshtje. Nuk është se kemi vajtu ose kemi qarë, por sigurisht që gjithë e kemi përjetu ashtu në brendësi. Mirë po e di që në mbrëmje zakonisht kemi fillu me këndu. Që një farforme e kishim mësu që ta mbajmë moralin lartë, sepse se cili për i nesh e dinim që nëse sot jo, nesër do ta kemi të njëjtin fat. Kështu që dhimbja ka qenë shumë e madhe, mirë po e di që s'kemi pas ko edhe me ndajtën dhimbje shumë. Sot, jo vetëm marë si e prilli që i përmendem, por shpesh ndodhë që ne mund të kemi një datë ose një ditë që e kemi humbë një shok ose një shok që të afërm që e kemi pasë në luftë. Bilon njëherë pa ta thënë që nëse në shenin qytet me fytyrë jo të qeshun, mos mendoni që e kena me ju thjeshtë, ndoshta jemi me një datë që nuk doj me shpërnda ndoshta atë mërzin tonë, mirë për në vete sigurisht që e bartim dhimbjen që dorën zemër, shoki dhe shoqja luftës, vetëm ata që e kanë përjetun e dinë që çfarë vlerë e ka. Për pas humbjes së tyre, që sigurisht vazhdojnë e ngelet në memorin tuaj, ashtu si që pëthoni, ju keni edhe rasin tuaj personal, edhe ju nuk ishë pëtuat dot breshërive të plumbave, kërshi ushtrisë shlimtarët Kosovës prej regjimit serb. U plagosët dhe ishë një gjendje gogja të rëndë. Qka kujton, ke qenë me vedije, ka qenë do një operacion, ka qenë dit, ka qenë naci? Ka qenë dit, 7 maj, beteja e Kodrës Qabratit, si që dini, Gjakova ka formu edhe brigadë vetën edhe ka zhvillu luft brenda qytetit, është ajo dit ku unë veç u plagosa, ndoshta ka qenë rreth orës 12 të ditës, luftimet kishin filluar në 7, edhe nuk është se kisha plagë në një organ vital, mirë po këm pas gjak derdhje për kohë të gjatë, edhe bashkëftetarët që i po ata ofër u vranë që të gjithë, edhe më ngelli opcioni vetëm që të tërhiqisha zvarë dhe të filloja, ajo lagje e qytetit është me pralazë, kështu dyrë me dyrë kalën e për oborët e shtëpive, dhe duke kaluar ato oborë, më ka parë një zonë, drita sada për dritarët e shtëpis, dhe është dalë me njoftu fillimisht që sa po kaluan paramilitarët edhe ke kujdes, ajo më ka po që jam e plagosën, po nuk e ka di që jam vajzëri dhe ka mendu që thjesht një ushtari u që kësë, edhe kërë ndesh me mu e di që është të rëndit dhe nuk ka mujtë me mlonë. Ajo është kujdes për mu për 7 orë radhazi, deri sa më ka taku me bashkëluftetartë. Sigurisht dëshira ime vetëme ka qenë me qenë një bashkëluftetarë prezent, sepse me të në drejten nuk e kam paramendu që do t'i mbjetoj, sepse përjetova dhe t'kalimin në një, unë them, dimenzion tjetër. Si ishte kjo përjetim? Ishte shumë e bukur. Madje edhe një nënë një të rëni në luftë, kur e pata vizitu pas luftës, më tha që i ka pas djali dur të shtrëngune. Tha, me siguri ka pas dhimbje të madhe. Edhe unë me që kisha kalu vetë në një gjendje të tilë, dhe kisha parë vdekin më sy, thash jo, nuk ka dhimbje dhe shumë e bukur. Shpesh ma përmend, thot se ma ki letu dhimbjen,